Pasi dështoj me përdorimin qesharak të policis, që njite kriminellet në protest, por nuk i arreston të ata, sot ka përdorur një makinacion edhe më qesharak. Ka urdhruar blokimin e dy akseve kryesore kombëtare që lidhin Tiranën me veriun dhe jugun e Shqipërisë. I vetmuari Edi Rama mendon se duke blokuar autostradën Tiranë-Durrës dhe rrugën Tiranë-Kamës, do të mund të pengoj gjysmën e Shqipërisë të vinë në Tiranë e të protestoj kundër qeverisë të tij të kapur në vjedhjen e zgjedhjeve dhe në vjedhjen e qytetarëve të saj.